Bur se shkoa kuptim. Bulliçi, Bulliçi vetëm pak, ta respektojmë tani. Ta respektojmë, jo, ta respektojmë, jo. Ta respektojmë tani zotrin. Po ishte pyetja për ato. Jo. Idrizi, un nuk mund të luftoj gjithë emisionin për ty. Duhet të luftosh edhe ti pak për veten. Me thonë të drejtën, unë kam qenë i mandat kryesues kuvendi, si një farë moderatori. Po pa edhe o fjolin, s'ka mujtë më full kërkush. Po ndryshë është, ne jemi debat, nuk ka problem se mendoj që... Asambleja, ju, një erën mu jeni mbledha dy. Po, nuk është të thonë me full shumë... Po veç koha televizive, zoti Idrizi, o shumë më shtaj edhe... Idrizi, po duke që... Që u vete bëjq votuzve tu edhe partisht tonë që qite punën thuse i pavarën ke garu. Jo, shiko, zotri Matoshi, vetëm diçka, po, sharohemi. Unë du me qenë shumë korrekt edhe me juve në studio edhe me qytetartë. E din qytetartë që shkam garue edhe në emër cili subjekt politik kam garue. Por, kultura ime politike është specifike, edhe debatit. Unë e rritë deri në fund qëtu nëse... Pa krejt në kemë që mja mund të vota Bullishit, po se t'ja mujmë. Jo, cilat vota? Dëgjojmë, veç njo për të thamë, zoti Matoshi, me që ra fjala, 26.000 vota ka qenë pra vetë vendosja në komunën e Vushtrisë në shkurt të vitit 2021. Dhe prej 26.000 votave, unë kam hyrë në qatë garë, në qatë ujë tërbolt edhe ku marrit me i marë qytetarë. Qytetarë tash po vlerësojnë individin. I do mund kini marë vota nga veveja. Absolutisht nga veve, nga ledeke. Atër qenë ke shumë ma ofeveves. Pse? Post kësoj që i pe prezenton qitu. Po qysh mund esh me thonë ti përshamull kur ne i ko marë përshamull 8.000 vota nga veveja. Qyre bulliqit pe i fjeshtet se po ko qef që i e ma nga. Po lidhe, unë kam raportet të mira. Vetëm pak. Unë kam raportet të mira i ruj me gjithë subjektet politike. Ma dje, kush e ka përcil fushatën time, asa emrin e subjektit politik se kam përmen. Ja pse, nëse kini përcil fushatat në përëndim, edhe në Amerikë, ata e përmenin programin, zoti Matoshi. Nuk mundet kërkush në rije, dikujna. Jo, jo, kemi mendru qasjen. Nuk mundet kërkush në rije, dikujna, që i ka dhonë një kontribut madhë me i vjelë frutet poshtë. Se cili dohet me kontributin e vetë me dalë. Unë e jëmë dalë me një program, qatë program e kam përkra, me qatë program konfitu, me qatë program përpunej. Dhe tani, sa i përket qështjes të rrugës dë Vushtrisë, me 10 herë, ju kemi shkru edhe ministrisë, edhe kam diskutu me ministrin, edhe me zavendës ministrin, ka qenë një shqetësimi qytetarve, ka qenë një shqetësimi ime. Shikoni, ngritja zonit nuk do të thotë ngritje tonit, trajtimi i problemeve. Problemet mund të trajtojnë edhe me i të ndëbut, të arsyshëm, të argumentum. Nëse me ndojnë me piskat, ngritja e zërit nuk është argument. Jo, ngritja e problemin nuk do të thotë që me ngritje tonit. Se na imi e ngritje tonit? E ka me pasion, na imi pasion. Dhe tashtë se u dukë si kur kritikat e mija, kërë shumë të argumentume, po me sa e pashë nuk u dëgjunë. Unë e veç një shembol për jam marë. Bora e parë që e ra, dola, edhe pash një gjyotar me pushk. Ishtë dalë, do me thonë për gjyoti, edhe me ndova kështu. Tha shiko, ky gjyotar, thashe lypë një lepur që tonë jetë a i shkon ati të ikë edhe pengut s'kërkan. Edhe e vret, lejohet me ligjë me vra. E nuk lejohet me vra që e ndet në cakë që na i rizikojnë qytetarë. O, zote Bulliçi, o, zote Idrizi. Po flesni, po këtë gjyotar. Këtë me Bulliçin tani prapë. Jo, po këtina me të dhëtë.